Festivali Nona, apo si quhet ndryshe, Festa e Gjysheve, ka mbledhur nëpërmjet dhjetra gra nga e gjithë Shqipëria, të cilat shpalosën vlera tradicionale, siç janë punimet artizanale dhe kulinarinë. Aktiviteti u ndoq nga vizitorë e turistë të shumtë në një atmosferë të jashtëzakonshme. Gjyshet kanë shpalosur atë që dinë të bëjnë më mirë, traditën e kulinarisë dhe produkteve artizanale. Kemi gatuar vetë në shtëpi. Edhe na jej gëzuar vitin e arshme dhe na ushtoshi dhe më shumë me nipra dhe me mbesa, të na rojë në Gjyshet. Unë kam punime qëndisje, me dorë, me makinë dhe me shtiza me bisë. Neve kemi reklamuar mjaltin dhe gjitha në produkte që ka bleta. Mjalt, polen, qumër blete, hoje, propolis. Ky është edicioni i 4 që zhvillohet në qytetin tonë në përmetit me gatesa tradicionale të Gjyshes. Se cila Gjyshe këtu ka gatimet e veta tradicionale. Organizatorët e festës së Gjysheve shprehen se qëllimi i këtij aktiviteti traditor, veç të tjerave, ishte rigjellërimi zonave periferike. Duam të tregojmë që trashëgimia vazhdon brez pas brezi dhe kush më mirë se sa Gjyshet din ta bëjnë këtë punë. Kemi mbledhur Gjyshe nga gjithë Shqipëria, Gjyshe piktore, Gjyshe shkrimtare, Gjyshe ambisa dhe gjithçka për 3 ditë nëpërmjet ku është kthyer në kryeqytetin e Gjysheve. Festa është dhe promovimi kulinarisë dhe turizmit të zonës dhe të qarkut të Gjirokastrës. Sipas të dhënave nga zyra e turizmit nëpërmet, në 3 ditët e festivalit, përmeti është populluar nga 20.000 turistë, një shifër rekord, çka përkthehet në shtimin e të ardhurave në këtë qytet të bukur buzëvjosës.